Bu! Yazdaki çok çeviriyiz. İne bu kadar daha boşuydu. Bir tane yazdı yazdı bu işte. O kaç çeviriyor ben bu sen adarı? Hı, Marksist Leniniz. Ne bu din Marksist Leniniz bana? Ne de kısas, ne de pritaj. Sıdurdum sen lan, sıdurdum. Sıdurdum şun. Lukas vandı ikna portu grindu. Yürüdüm şun da şey. Ma seriyoz. Janë segmente të caktuara ato që nuk punojnë, edhe jo qeveria që ka. Ja të ki qok dhe segmenteve. Ja, segmente. Dhe ramë brënda se nuk shikojmë rrugën, po femrat. Tek si gjalla i lartë, qa, e? Të përqeo shumë. Tu e shumë gjë që nuk u vramë. Por e djale, nuk jam nga ta që mendon ti, unër. Unë jam i persekutuar dhe i internuar me vite. Po, edhe femrat do i shojmë se... I arritëm saj dite. Saj, shëmë tuar që jë nga ta. Këtësi, këtësi, u lutëm, këtësi. Asë të nuk vaska. Hajtë. Alo? Alo, përbuqe t'i e? Êshtë aty Beluni? Beluni, Beluni, më ndilë! Alo? Ere Beluni, ti e, dijo këtu, sa erë të kam të në për ato qera pa puseta, more, sa erë të kam të në? Ha? Je i pushuar në vënd, bërë e shmor atoj! Jo, ku nati në kryetari të jesh, po akoma nuk je dhe kryetari ati lartë pare, i, të me dhëni, i kryetari të bashkis, je i pushuar, pik! O, pika! Ne presim nga segmentet, segmenti bje vetë brenda. Lupi, 27, 3 top, Mirinjo, si po galoni, doni të deli? Doni, në gjo, mos ma meni për tërë, se unë me këtë punë merem, eh? Kam lirë pa shkallë dhe dalë më njësë për më njësë kondoloj busetat. Në gjo, 2000 për pazari mu. Si shumë lartë e ke pazari, për prezirë. Sa lartë, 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 do dalim që këte apo të ndeshim të brëndat? Dalim, dalim, se dhe këtu në kërjetë. Ju bëhet puna? Hajde, lupi! Shkallët! Gjo, të mos dhejnë e nuk mi jem një lekët, arë. Gjo, se jaku është bodyguardi. Mos të mërzit një, eh? Kujdes, avash, avash. Ashtë. Kujdes, lupi. Ashtë. Mos të avritë në stafën gjithë. Opa! Ta një do parata po... Jo, ja, ha, del njerë, del, ha. Me kujdes. Në regu, lakë, avash, avash. I gji shkallë të një, apo, o, s'keni dalë ju ato, mamë? Ha, kusurin di. Për të tre, e? Për të tre, pra, për të tre. Në regull. Kujdes, gjatë, kujdes. 1500 kam unë. Edhe, a?